Atëherë, selam aleikum të gjithëve. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit të gjithëve që u përgjigjët ftesës së klubit të librit Nur. Sot kemi kënaqësinë të prezantojmë, por edhe të promovojmë librin Besimtar të lindur, i sapo botuar në shqip nga Lidhja e Hoxhallarëve të Shqipërisë. Dy fjalë të shkurtra thjesht për librin dhe për atë se çfarë përfaqëson libri. Pastaj, sigurisht që i kalon fjala Hoxhës edhe Klajdit që është edhe përkthyesi. Ë libri parashtron një tezë shumë të fortë, e cila përfaqëson njëherazi një miratim dhe një sfidë. Miratim sepse tashmë vërtetohet edhe edhe shkencërisht përmes Përmes kryerjes së eksperimenteve me fëmijë nga ana e psikologëve zhvillimorë, thënia e mirënjohur e Profetit Muhamed alejhi selam, i cili thotë se çdo fëmijë lind në besimin e natyrshëm. Paraqet një sfidë, sepse sfidon disa nga postulatet themelore të të ashtuquajturit indoktrinim. Dhe gjithaq sfidon konceptin që e konsideron fenë si produkt shoqëror. Ë Po sjellim diçka shumë shkurt nga nga libri për të për të vërtetuar këtë që sapo thamë pak më sipër, pra se pse libri përfaqëson një sfidë, por edhe një miratim. Ë foshnjat kanë shumë çka për të kuptuar në botë. Përse dielli ndriçon dhe bie nata? Përse disa objekte lëvizin si përgjigje ndaj artikulimit të ndonjë fjale dhe disa të tjerë nuk luajnë vendit? Kush i kush i kontrollon këto dukuri dhe kush përkujdeset për to? Si ndodh që përballja e mendjes së zhvilluar me këto pyetje dhe shumë të tjera të ngjashme me to, bën që fëmijë të kulturave të ndryshme, në mënyrë të natyrshme, të zhvillojnë një besim te një fuqi hyjnore me tipare jashtëzakonisht harmonike midis tyre. Një Zot që është një krijues i fuqishëm, i ditur, i ndriçuar dhe provokues. E thënë shkurt, ne të gjithë, ne që të gjithë kemi lindur besimtarë. Besimi fillon në mendje, thotë autori, nën nën inercinë e ndikimeve të fuqishme të brendshme dhe të jashtme. Fëmijët e kuptojnë mjedisin e tyre duke përfytyruar së paku një agjent krijues dhe inteligjent. Një krijues të madh dhe kontrollues që e pajis botën me rregull dhe qëllim. Pra këtu është pak a shumë e përmbledhur shkurtimisht pothuajse e gjithë teza e librit. Dhe pa u ndalur në detaje, për prezantimin e librit kemi kënaqësinë të kemi të ftuar dy referues. Së pari kemi kënaqësinë që një prej referuesve të jetë Hoxha Justinian Topulli, i cili duhet thënë që është edhe përzgjedhësi i librit dhe është përkujdesur për botimin e librit, dhe po ashtu kemi edhe përkthyesin e librit Klajd Bylyku. Ë Pak a shumë kjo është ajo që desha të them unë lidhur me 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 moderimin. Tani ia jap fjalën Hoxhës për të thënë ë për të parashtruar deri diku idenë themelore që paraqet libri, pra tezën themelore që paraqet libri dhe pse pikërisht ka zgjedhur që ta që ta sjellë në shqip këtë libër i cili praktikisht sfidon, siç e thashë, disa nga postulatet themelore të sekularizmit, por sakaq miraton disa nga ato besimet që ne i pretendojmë se janë themelore për ne. Kështu që më lejoni t'ia jap t'ia jap fjalën Hoxhës. Hoxhë, fjala për ju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, wa ba'd. Në radhë të parë njëherë, faleminderit për pjesëmarrjen. Do të falenderoj vëllezërit, organizatorët, Andin, i cili është marrë me organizimin e takimit, Klajdin që ka përkthyer, Kevin që përfaqëson, po edhe vëllezërit e lidhjes që kontribuan në organizimin dhe botimin e librit që do të prezantojmë sot. Unë nis zakonisht kam shpesh e bëj këtë lloj hyrje edhe pse ndoshta është e përsëritur, po për arsye se një pjesë e jonë kanë jetuar dhe vazhdojnë të jetojnë në një epokë tranzicioni. Pra ndryshim epokash. Kurse një pjesë e të rinjve nuk kanë qenë Nuk e kam përjetuar këtë. Dhe është e rëndësishme që ne si njerëz të kuptojmë se ne historia e njerëzimit nuk ka nisur sot dhe nuk ka qenë kështu si është sot dhe nuk do të jetë kështu siç është sot. Pra, ka një lloj dinamike të brendshme në historinë e njerëzimit, në mënyrën se si njerëzit janë qasur njëri tjetrit, si janë qasur shoqërisë, si janë qasur fesë, si janë qasur besimit, se si e kanë ndërtuar jetën. Dhe nëse do ta ndajshim një lloj ndarje kështu pak të thjeshtë historinë e njerëzimit në dy epoka të mëdha. Një epokë që përbëhet nga mijëra vjet, ku historia e njerëzimit në qendër të saj, në qendër të kulturës, të rendit social, të mënyrës se si organizonin jetën, kishin besimin, besimin fetar, pavarësisht besimit që kishin. Dhe epoka e dytë e historisë është ajo që thonë epoka moderne, që është shumë më e re dhe shumë më e shkurtër, e cila e zhvendosi besimin fetar dhe nuk e ka më në qendër të vëmendjes, por vendosi njeriun, dhe çfarë pjell mendja e njeriut, arsyeja e njeriut ose të paktën kështu e quaj. Ë Epoka moderne erdhi për shkak për arsye të ndryshme, për shkaqe të ndryshme. Ë mendimtarë të ndryshëm sollën ide të ndryshme ku thanë që feja ë, është diçka e pavlefshme, diçka që kanë shpikur njerëzit, iluzion, përrallë etj etj. Dhe duke thënë këtë, atëherë ndryshoi paradigma dhe thanë që shoqëria njerëzore nuk ka më nevojë të mbështetet në fe. Sepse feja nëse deri dje, pse ka lindur feja? Feja ka lindur thoshin për shpjeguar fenomenet që nuk i jepshin shpjegimin njeriu. Para pse binte shiu, pse ndodhin rrufetë, pse ka rreziqe, dhe gjitha këto apo pra për t'i shpjeguar njeriut ato frikrat e tij apo aktet e tij. Ë ka pas qasje të tjerë të cilët thoshin që feja është shpikje sociale. Për shembull Emil Durkheimi thotë që njeriu në vetvete ka shpikur fenë sepse ai adhuron vetveten, adhuron shoqërinë e tij. Pra feja nuk është gjë tjetër vetëm se ai totemi i cilën totemi është idhulli i, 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 i fshatit apo i fisit, i cili i përbashkon njerëzit dhe i krijon atë kohezionin social që lidh mes tyre, ë dhe këtë funksion ka. Dhe njerëzit dhe këta mendimtarë, Marksi, Max Weberi, Durkheimi, Freudi, dhe gjithë këta janë marrë me çfarë ka bërë feja në shoqëri, pra çfarë efekti ka pas feja në shoqëri. Marksi për thonë për shembull thoshte duke qenë se problemi i shoqërisë njerëzore është ekonomia. Mosbarazia ekonomike mes njerëzve. Pra njerëzit nuk janë të barabartë ekonomikisht, pra ndodhin ndodhin probleme. Prandaj ka lindur familja thoshte ai, prandaj ka lindur kombi, prandaj ka lindur shteti, ka lindur kapitalizmi, ka lindur feja. Kështu që feja thoshte është një lloj mënyre, një lloj droge apo opium për popullin, thotë që e mban njeriun në qetësi, e qetëson pak, kështu e vë në në gjumë që të qetësohet nga hallet e, e pabarazisë ekonomike. Kurse Freudi thoshte që feja është kompleksi i Edipit. Ai një s'po hym gjatë ato, me fjalë sipas pikëpamjes së tij duke u marrë nga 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 mitologjitë greke, kompleksi i Edipit djali vrau babain dhe për shkak të presionit që kishte se vrau babain, e vuante atë vrasjen e babait dhe kjo vuajtje që ai shkaktonte, ishte shfaqje përmes përmes besimit fetar, kështu që ai e quante fenë një lloj iluzioni. Dhe gjithë këta mendimtarë, apo uh, Max Weberi thoshte që feja do të humbe rolin e saj për arsye sepse ajo i jepte shpjegim botës, i ka pas dhënë shpjegim botës, dhe në momentin që bota në modernitet, për shkak të zhvillimit teknologjik, për shkak të zhvillimit të shkencës, për shkak të përdorimit të arsyes, i ka çmagjepsur botën, pra nuk ka më xhin aty, nuk ka më shejtan, nuk ka më zot dhe çdo gjë që ne shohim, çdo gjë që shpjegohet në mënyrë shkencore, atëherë nuk ka më nevojë për fenë. Nuk ka më nevojë për fenë, kështu që për këtë arsye feja është një rudiment apo një mbetje e, e historive prehistori apo historisë njerëzore të vjetër, të antikitetit, e, të mesjetës, që ka pas të gjitha këto funksione, ose ka shërbyer për të është përdorur nga është përdorur nga klasa e sunduese për të shtypur njerëzit siç thoshin marksistët, ose është përdorur për të shpjeguar fenomenet natyrore që njerëzit nuk ishin në gjendje të shpjegonin njerëzit. Ky ishte shpjegimi i fesë. Ë gabimi i tyre ishte se ata merreshin shpesh herë me efekte anësore që jepte feja ose gjëra dytësore që jepte feja dhe merreshin se çfarë bën feja në shoqëri. Dhe nuk merreshin me faktin se nga e ka burimin origjinën feja. Dhe për këtë arsye argumenti më i fortë që mund të themi i tyre është se feja është indoktrinim. Cili është argumenti? Në një vend që janë shumica musliman, pra po themi ne në vendet arabe, njerëzit fëmijët dalin musliman, sepse prindërit e tyre kanë musliman. Normale, normale. Në një vend ku janë katolikë si Italia, për shembull, njerëzit dalin katolikë sepse prindërit e tyre janë katolikë. Atje ku janë kinez, konfucianist apo aty ku janë budistë e kështu me radhë, pra fëmijët indoktrinohen nga mjedisi social dhe prandaj feja është indoktrinim. Ë, duke qenë se është indoktrinim feja, është diçka e panatyrshme. Është diçka e panatyrshme. Dhe duke qenë diçka e panatyrshme, atëherë ajo është e panevojshme. Pra nuk është natyrale për një për njeriun, është e panevojshme, përkundrazi ka efekte negative, bën këtë, bën atë, siç jemi jemi lodhur me këto, unë nganjëherë s'do t'i përsëris sepse nga i kemi dëgjuar shpesh kur kemi qenë të vegjël në shkollë, po një pjesë e juaj s'i ka dëgjuar asnjëherë këto, ne mësoheshim në shkollë kur mësoheshim biologjinë, kur mësoheshim fizikën, mësoheshim edhe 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 pikëpamjen marksiste apo dialektikën e marksizëm-leninizmit apo antifetare se çfarë ishte feja. Mirëpo çfarë ndodhi? Problemi është që atë parashikimi i tyre se feja do të zhdukej ose do të tretej apo do të izolohej, do të kthehej në çështje individuale, dështoi. Pse dështoi? Dështoi për arsye sepse ata i thjeshtuan shumë gjërat dhe nuk i hynë me themel të kuptonin se çfarë ishte në themel vetë feja. Nuk po flas nga pikëpamja fetare, po flas nga pikëpamja shkencore. Dhe thanë feja është indoktrinuar. Nuk është natyrale. Diçka që të jetë e natyrshme, çfarë duhet të jetë, si duhet të jetë. Nëse ne i kthehemi historisë njerëzore, historisë më të vjetër njerëzore, aty ku quhen kohat prehistorike, pra ku nuk ka dokument dokumente të shkruara, ku njerëzit nuk kanë lënë ë ë artefakte të, të dokumentojnë historinë se çfarë ka ndodhur, do të gjejmë shoqëri shumë të hershme, për mijëra vjet përpara. Për shembull, nëpër disa shpella të Francës janë gjetur ë tablo apo apo piktura që datojnë 30.000 apo 40.000 vjet përpara, nëpër shpella. Piktura të cilat tregojnë jetën atyre njerëzve dhe ti shikon që aty ka elementet fetare. Apo nëpër varrimet, pra varret ku janë gjetur eshtrat të njerëzve, janë gjetur elemente që nuk mund të interpretohen nga antropologët apo ato që kanë zbuluar vetëm si element fetar. Dhe kudo që janë gjetur gjurmë të hershme të historisë së njerëzimit, kanë gjetur në to element fetar. Pra feja si element kulturor, po e quajmë në këtë moment, se ashtu e quajnë ato, është shumë e vjetër. Është shumë shumë e vjetër. Dhe ka një paradigmë ose një një rregull në antropologjinë kulturore që thotë një element kulturor sa më i vjetër që të jetë, aq më i pazhbëshëm është ai për njeriun. Për shembull, marrim teknologjinë. Njeriu i parë thonë këta apo njerëzit sepse shpeshherë edhe kafshët përdorin vegla, por ta përpunimi i veglave është produkt njerëzor. Guri i latuar, të thoshin. Pra ti në momentin që ti e përpunon veglën, pra e bën gurin të mprehtë për ta përdorur atë për shtizë apo për thikë, kjo është produkt njerëzor. Kjo është teknologji. Teknologjia nuk është vetëm telefon, edhe është teknologji. Rrota është teknologji. Teknologjia ka shoqëruar njeriun gjatë gjithë jetës së tij. Që nga fillimet e, e njerëzimit. Pra po flasim, morëm si shembull gurin e latuar. Dhe nëse ky element kulturor është i vjetër sa vetë njeriu, feja është akoma më e vjetër. Do thotë që feja nuk mund të zhbëhet. Prapë me rregullat e tyre, ligjet e tyre. Pra elementi i parë feja është shumë e vjetër, sa vetë njeriu. Kur mbahet mend njeriu prehistorik, që quhet njeri, homo sapiensi, jo ata që ishin, të thonë ata majmun, ë kishte elemente fetare. Pavarësisht fesë apo besimit që donte. Kjo e para një. E dyta, është universal. Nuk ka shoqëri njerëzore në gjithë botën, në gjithë historinë, në çdo cep të botës, edhe të kenë lidhje s'kanë lidhje me njëri tjetrin, të kuq, të bardhë, të vje, të verdhë, të zi, kudo që të kenë jetuar njerëzit, nuk ka njerëz mos kenë pasur fe. Këtu përdoret një një shprehje e Plutarkut i cili thotë mund të gjesh shoqëri, fise, të cilët nuk kanë mure, nuk kanë teatro, nuk kanë gjuhë të shkruar, por nuk gjen tek asnjëri prej tyre të mos kenë kult, objekte kulti që të adhurojnë. Po ashtu ka edhe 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 thënie të sociologëve të mëvonshëm, të cilët thonë nuk ka shoqëri njerëzore që mos të kenë pasur, pra gjitha studimet që kanë bërë, edhe ato që quajnë ata fise primitive, nëpër xhunglat e, e, e Amazonës apo në Azi apo kudo në Afrikë, në Amerikën e Jugut apo në Amerikën e Veriut, kudo ku kanë ekzistuar njerëz, qofshin primitiv sipas cilësimit të tyre apo jo primitiv, do të gjeni tek ta besime fetare. Dhe fakti që kjo përhapje e gjerësishme, universale, kudo ku ka pasur njerëz e fesë, atëherë kjo është argumenti i dytë që feja është e natyrshme. Dhe e treta, nëse shikojmë gjatë gjithë historisë së njerëzimit, nëse shikojmë gjatë gjithë historisë së njerëzimit, shumica e njerëzve në botë janë besimtarë, pavarësisht besimit që kanë. Edhe sot e kësaj dite, kur është epoka e, e ndoshta e afetarisë më të shtuar në botë, pjesa më e madhe e njerëzve besojnë. Pavarësisht se çfarë besojnë. Dhe numri më më i madh i ateistëve gjendet ë ose në lindjen e largët, mos harroni se Kina përbën mbi ë ë nga të një tetën e, e popullsisë botës, ka mbi 1 miliard banorë. Dhe Kina ka qenë vend komunist. Dhe shumicë, një pjesë e mirë e, e atyre që rezultojnë ë, ë, si ateistë, rezultojnë pikërisht në Kinë. Do të thotë që ë, kjo shifër Pra, komunizmi komunizmi apo regjimi komunist ka imponuar ateizmin këtyre vendeve. Po ashtu i gjejmë atë edhe në një pjesë të vendeve perëndimore të cilët janë laicizuar. Për shembull, nëse shikojmë në Europë, vendi që ka ateizmin më të lartë në botë kush është Çekia apo ish Çekoslovakia, vendi i cili ka qenë pjesë e kampit lindor apo vendeve komuniste. Pra dhe sot e kësaj dite do të gjejmë që shumica e njerëzve janë besojnë në Zot. Edhe ata të cilët nuk përcaktohen, se shpesh anketimet që bëhen, bëhen a i përket një feje a nuk i përket një feje. Shumë prej njerëzve nuk identifikohen me fe të caktuar. Ata nuk janë ateistë. Sot ka rryma të cilët nuk besojnë në fe, po janë spiritualistë, janë këto New Age e të tjera të tjera, të cilët kanë gjithsesi një lloj besimi që identifikohet si besim fetar. Këto janë tre element, të katërtin do flasi për më gjatë flet flet libri, por ajo që do të them unë është që nëse feja do të ishte indoktrinim nga shoqëria apo nga familja, nuk kishte mundësi që të ishte kaq e vjetër, nuk kishte mundësi që të ishte kaq universale e shtrirë dhe nuk kishte mundësi që shumica e njerëzve në historinë njerëzore të ishin fetar apo të besimtar. Më saktë besimtar sepse feja të qenit fetar bazohet në qenin besimtar, por nuk është e njëjta gjë. Shpeshherë sepse ti mund të jesh besimtar, por nuk je fetar. Pra unë besoj se është Zot, por nuk praktikon. Pra fetar do të thotë të jesh më praktikant. Pra për shembull agjëron Ramazan apo fal namaz apo shkon në kishë apo ku di unë kryen rite të tjera, ndërkohë që ti mos kryesh po identifikon beson diçka në një fuqi të mbinatyrshme. Ë dhe kjo është ajo që ka shoqëruar njerëzimin. Atëherë në momentin që këto a ka mund të quhet diçka normë dhe natyrale nëse ajo ë ë nuk mund të quhet e tillë nëse ajo është pikërisht e përhapur gjerësisht, ajo është e vjetër sa, sa njerëzimi dhe përbën pjesën më të madhe të njerëzimit? Atëherë kush është ajo për cilën duhet pyetur, mosbesimi apo besimi? Norma është besimi, sepse nëse shumica e njerëzve besojnë, nëse njerëzit që herët kanë besuar, dhe kudo kanë besuar, atëherë norma dhe e natyrshmja është pikërisht kjo. Pa marrë parasysh origjinën e fesë, pra po flasim nga ana shkencore në këtë rast. Pa marrë kjo është norma dhe njerëzit nuk kanë nevojë pse të pyesin dhe të studiojnë që pse njerëzit besojnë. Sigurisht që ka prova për këtë, po duhet pyetur se njerëzit nuk besojnë, sepse mosbesimi është përjashtim në këtë rast. Mosbesimi është përjashtim. Dhe ateizmi është indoktrinim në fakt. Ateizmi është pikërisht indoktrinimi, edhe jo besimi. Besimi lind në mënyrë të natyrshme, në mënyrë natyrale dhe nuk indoktrinohet fare nga prindërit. Ë për mos të për mos ta marrë gjithë atë për ndonjë për hapësirë prapë për të folur, do mbyll me hadithin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili ë siç e përmendi edhe Kevi në fillim, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë ma min meuludin illa wa yulad ala fitra. Nuk ka njeri që lind vetëm se lind në fitra. Janë pastaj prindët e tij, thot, nëna dhe babai të cilët ata e kthejnë atë në hebre, pra në jude, apo çifut, në të krishterë, apo në zoroastrian, pra zjarradhurues apo zjarrputist, e që e kthejnë atë në, në këtë. E ngjashme thotë profeti alayhis salam si ajo kafsha apo bagëtia kur lind, nëse lind bagëtia e shikoni thotë atë që nuk ka asnjë gjë dëmtim në trup. Pra nuk ka ndonjë dëmtim në trup. Dhe më pas mund ta shikoni për shkak se njerëzit ose i presin veshin ose i lënë ndonjë shenjë, pra me kalimin e kohës. Po kur lind bagëtia lind e e shëndosh pa asnjë lloj defekti. Pra kështu e ka e ka e ka krahasuar profeti alayhis salam. Po shikoni këtë hadith Profeti alejhi selam nuk përmend fjalën lind në Islam. Mirëpo, interpretimet e shumicës së dijetarëve apo selefëve kanë thënë që këtu në këtë rast bëhet fjalë për fitra, fitra do thotë natyrshmëri, pra diçka e krijuar në mënyrë të natyrshme. Bëhet fjalë për Islamin, pse? Sepse Allahu xhelshanuhu kur ka thënë në Kur'an në surën Rum, Fitrat Allahi leti fatara nase alejhi la tebdile li khalqillah dhalike dinul kajim walakin akthara nasi la ja'lemun. Ka thënë kjo është fitra e Allahut, pra krijimi i Allahut në të cilën Allahu xhelshanuhu i ka krijuar njerëzit, kjo është feja e qëndrueshme dhe nuk ka ndryshim te krijimi i Allahut xhelshanuhu, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Pra, nga ajeti kuptohet që Allahu xhelshanuhu kur përdor fjalën fitra në këtë rast për krijim e ka për Islamin. Mirëpo, një pjesë e njerëzve, sepse ka pas debate mes ulemave, nuk ka unitet ose konsensus ndërmjet ulemave në interpretimin e këtij hadithi, por kanë thënë Islam këtu nuk bëhet fjalë për Islamin, po themi ne që fal namazin, njeh profetin alayhis salam e gjitha këto. Jo, bëhet fjalë për atë Islam që i përshkon të gjithë profetët. Islami do thotë që ai Islam që është nënshtrimi ndaj Allahut është njohja e një Zotit vetëm dhe njohja e disa disa atributeve thelbësore të Zotit dhe nënshtrimi ndaj Tij. Ky është Islami për të cilën apo fitra për të cilën thotë thotë profeti alayhis salam dhe pastaj mjedisi është ai që ndikon. Po fitra është ajo natyrshmëri me të cilën njeriu lind. Ë është një lloj aftësie ose një lloj intuite apo një lloj një instinkti i brendshëm, instinkti i brendshëm jo instinkt fizik. Njeriu ka dy lloje instinkte, instinkte fizik dhe instinkte psikike ose mentale. Instinkti fizik për shembull kur fëmija del nga barku i nënës, instinkti i parë është që të thithi gjirin e nënës për të pirë, për të qenë qumësht. Kush e ka mësuar këtë? Askush nuk e ka mësuar, është instinktive. E ka të gdhendur në hardware. Njeriu po ashtu nuk lind tabula rasa. Nuk lind fletë e bardhë, enë bosh, siç mendojnë njerëzit. Harrojeni këtë, nuk ka njeri që lind bosh, me fjalë lind bosh, po lind me një premisë për të njohur Zotin. Madje ka prej dijetarëve të Islamit si Shejhul Islam Ibn Tejmije apo të tjerë të cilët e shtyjnë edhe më tepër këtë thotë. Jo vetëm që lind me premisën që për ta njohur Zotin, por ai në vetvete edhe e njeh në një farë mënyre Zotin. Dhe këtë është ajo që shpjegon libri i sotëm. Pikërisht përmes provave dhe eksperimenteve kanë treguar që njeriu, fëmija nuk mund të indoktrinohet. Indoktrinohet mbasi kalon moshë të caktuar, por eksperimentet tregojnë që njeriu lind me një lloj besimi. Për ta krahasuar këtë me që besoj këtu ka që ndjekin dhe IT apo shkencat kompjuterike, ë me që kompjuteri tenton të imitojë mendjen njerëzore, mendjen njerëzore, ë fitra çfarë është fitra? Fitra është hardware-i. Ë jo software-i. Hard disku është bosh. Është një lloj se Allahu thotë në Kur'an, "Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamun shay'an." Allahu xhelshanuhu ju ka nxjerrë juve nga barqet e nënave tuaja dhe nuk dinit asgjë. Edhe hard disku është bosh. Po a ka mundësi kush ka studiuar kompjuter, ta bëjmë pak kështu si. A ka mundësi të punojë kompjuteri bosh fare? Pyetjet i kemi në fund. Nuk ka mundësi të punojë bosh fare. Dohet ajo BIOS-i. BIOS-i është ajo programi i hardware-it që nuk është në hard disk. Një fjalë uh, basic input output system, me fjalë sistemi bazik i hyrje daljeve. Pa një kod fillestar, pa një kod të programuar që e ka kompjuteri që vjen nga fabrika, Nuk kompjuter, nuk punon, nuk mund të punojë kompjuteri. Pse? Sepse operon sipas një lloj sistemi që i thonë njëanshmëri apo paragjykim ë ë induktiv. Pra, përcakton çfarë të zgjedhë, çfarë mos zgjedhë. Këtë ta marrë, këtë ta injorojë. Kështu dhe njeriu. Kështu dhe njeriu lind. Njeriu nuk lind bosh. Të jeni të bindur. Dhe kjo është një argument më të fuqishme shpesh herë edhe përdoret kompjuteri për të kuptuar sepse njerëzit nuk e kuptojnë këtë. Nëse njeriu do të ishte neutral dhe fitra do të ishte neutral, do të ishte bosh fare, as besim as mos besim, siç ka pasur prej dijetarëve që kanë thënë këtë, njeriu nuk ishte në gjendje të mësonte. Harrojeni. Njeriu nuk mëson dot, ashtu si nuk mëson dot kompjuteri, nëse është neutral tërësisht, ashtu edhe njeriu. nuk mëson dot nëse nuk ka një anësi. Sepse ai nuk do të dallojë dot, bie fjala, zhurmën e derës apo të erës nga zëri i nënës. Pse e dallon ai? Pse e dallon njërin nga tjetri? Sepse ka fitrën, pra lind me diçka të shkruar. Po fitra gjallërohet dhe kupton kur vjen informacioni nga jashtë. Vetë nga brenda nuk është në gjendje të artikulojë, sepse nuk ka dije dhe nuk ka informacion. Prandaj ai nuk ka dije, siç thotë Allahu në Kur'an ka lind, por bio, a, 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 ka atë biosin apo hardware-in që është stampuar në të dhe ka lindur me të dhe vetëm përmes saj ai mund të kuptojë botën. Allahu ju shpërbleftë për vëmendje, nuk e di se sa minuta i mora. Allahu të shpërbleftë, Hoxhë. Ë thjesht për të përmendur diçka të shkurtër, ajo që që përmendi Hoxha faktikisht implikon një element shumë të rëndësishëm, pra universalitetin e fesë. Mund të themi edhe univers fillimisht universalitetin e besimit, po prej këtej duhet thënë edhe universalitetin e fesë. Se nuk ka kuptim domethënë një fe që nuk përfshin besimin, pra përndryshe do të ishte ideologji. Dhe në gjykimin tim, siç e thashë edhe në fillim, ky libër përfaqëson një kritikë shumë të rëndësishme ndaj sekularizmit edhe në terma konjitivë, pra edhe në terma shkencorë, sepse ne besoj që jemi të bindur se të paktën në themel sekularizmi nuk është i vërtetë. Dhe një nga kritikat themelore që ngre kundrejt fesë është çështja e mosuniversalitetit, pra feja nuk është universale. Për këtë arsye ne na duhet që ta ta zhbëjmë ose ta zhvendosim në në sferën individuale, prandaj edhe individualizmi implikon jo universalitetin e fesë, kështu që sekularizmi thotë ta zhvendosim në sferën individuale sepse nuk është universale dhe ne na duhet një normë, na duhet një paradigmë e cila t'i t'i përbashkësojë të gjithë, pra e cila të jetë universale. Dhe në gjykimin tim ky libër është një kritikë themelore lidhur me këtë ide që përfaqëson sekularizmi. Po për të për të shpjeguar më në detaje, tani e ka radhën edhe përkthyesi i librit, Klajt Bylyku. Klajt. Bismillahirrahmanirrahim. Tani ë situata ë në të cilën gjendemi ë përbën apo domethënë Prezantimi apo të folurit rreth këtij libri na vendosin na vendos përpara tre vështirësive. E para, merret e mirëqenë që pjesa dërrmuese apo pothuajse të gjithë nga ju librin ende nuk e kanë lexuar, edhe për arsyen se është botuar ditët e fundit dhe për rrjedhojë nuk mund të ndërtojmë një artikulim duke e marrë të mirëqenë që ju e dini paraprakisht se për çfarë bën fjalë libri. Ë Problemi apo vështirësia e dytë përcaktohet nga fakti që kjo bisedë është duke u filmuar dhe në qoftë se nga njëra anë neve e dimë që jemi të gjithë të të njëjtit lloj këtu, që do të thotë besimtarë muslimanë, në qoftë se nuk do të ishte e filmuar, do të zgjidhnim të flisnim me një gjuhë e cila do të ishte të paktën në le të themi rend simbolik dhe terminologjik e vetëkuptueshme nga të gjithë ne, por duke qenë se kjo filmohet, ne duhet që të ndërtojmë një ligjërim edhe duhet të përzgjedhim një shpjegim të kësaj që do të themi. Ne nuk mund t'i flasim njerëzve gjana të cilat nuk i themi mes nesh, apo t'ju themi gjana të tjera nga ato që flasim, që do të thotë unë e kam merak dhe e konsideroj themelore e konsideroj themelor faktin që ne duhet të ndërtojmë dhe duhet të flasim për të gjitha gjanat e mundshme, duke filluar nga Kurani deri tek gjërat më elementare, me të njëjtën gjuhë që në qoftë se dikush nga jashtë vjen atje tek ajo dera dhe hyn tani këtu, nuk do t'ju duhet, pra nuk do t'i duhej më tepër se 4 apo 5 minuta me përjashtim të vështirësisë terminologjike për të kuptuar se çfarë na mbledh ne këtu, se çfarë shqetësimi ushqejmë dhe përse po flasim praktikisht për Zotin apo për fjalën e Tij. Dhe kjo është një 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 vështirësi e dytë. Dhe një vështirësi e tretë është që duke qenë se bëhet fjalë për një libër të shkruar nga një jo musliman apo mbi të gjitha për një libër që është shkruar për një ambient kulturologjikisht dhe politikisht larg prej nesh, që do të thotë shtetet e në në Shtetet e Bashkume, ne duhet të ndërtojmë një lloj markimi të situatës se si mundet që ta shfrytëzojmë maksimalisht dobinë e botimit të këtij libri dhe çfarë është aty mangët apo që mungon, që vetvetiu dhe natyrshmërisht mungon dhe që duhet ta shtojmë ne tek e fundit fare, në qoftë se nuk e bëjmë këtë, atëherë ky përfundon në një, po themi, qokë karshi librit dhe jo në një dobi të plotë ashtu siç duhet të jetë. Tani, dy fjalë për librin, libri siç e tha dhe Siç e tha dhe Kevi, është pjesë e asaj plejade të rëndësishme të sociologëve të psikologjisë apo njëherazi quhen edhe psikologë të sociologjisë apo sociologë të psikologjisë, janë afër si fusha, që flasin për zhvillime apo për sjellje apo për mënyra se si shoqëria amerikane kryesisht ka menduar dhe ka artikuluar mendimin e saj në vitet 60, 70, 80, 90 dhe amerikanët ndryshe nga evropianët që këtë mani për empirizëm dhe eksperimente e kishin një shekull përpara tyre, amerikanët e kanë pas në vitet 60, 70, 80 dhe autori është pjesë e kësaj shkolle edhe pse libri është i i i viteve të vona. Dhe ky libër rreket që të vërtetojë në të gjitha mënyrat, kryesisht siç e tha dhe Kevi, përmes eksperimenteve apo përmes përvojave empirike, që fëmijët në të gjithë botën, pavarësisht kulturave dhe qytetërimeve, nuk janë krijesa të marra peng nga prindërit e tyre, pavarësisht se kujt qytetërimi apo feje i përkasin ata, por janë njerëz, janë foshnje, pra që rriten në njerëz të që rriten në njerëz të rritur që e kanë të mbrujtur apo të ngjizur në le të themi mënyrë të brendashkruar dhe të dhe, dhe të natyrshme për të besuar tek diçka. Neve në fillim thamë për të besuar tek Zoti, por unë do të përpiqem që në pjesën e tretë, pra në në atë shqetësim të tretë që kisha, ta sqaroja tani. Tani ne po flasim në mënyrë kështu pak si shumë të lumtur me një fjalë që po e vërteton edhe gjithë dynjaja që të besosh tek hyjnori apo të besosh tek Zoti është krejt e natyrshme dhe për rrjedhojë ky libër mund të jetë, siç në fakt edhe është, një goditje ndaj tezës ateiste se gjithçka e mbinatyrshme është një po them produkt folklorik apo poetik i shekujve me radhë, por që në momentin kur vijmë në epokën e iluminizmit është momenti që t'i qërojmë këto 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 dyshime dhe pikërisht ky lexim i modernizmit apo i skientizmit apo i shkencërizimit të të së brendshmes njeriut pasi i nxorri zinë edhe të edhe të jashtmes përmes dialektizmit materialist edhe pozitivizmit në fushën e në fushën e filozofisë, filloi dhe të qërojë dhe të bëjë hesapet me të brendshmen. Tani problemi me këtë situatë në të cilën e gjendemi është që krahas dhe unë ndoshta jam disi polemik, por mendoj se ia vlen që ta bëjmë këtë, jo për hir të polemikës në vetvete, por për hir të asaj që thashë, që detyra jonë bie që të plotësojmë atë që mungon te ky libër për të bërë maksimumin e mundshëm edhe për llogari të faktit që nuk jemi mbledh kot këtu, por edhe për atë që në qoftë se dikush do ta lexojë këtë libër, sepse siç e thash, ditët e fundit është botuar, ta lexojë duke pas në konsideratë edhe këto fjalë që po themi ne sot, sepse kështu do të ketë mundësi që të përfitojë, shpresoj unë, plotësisht nga nga teksti. Tani, nga njana anë, teksti dhe ne të gjithë e dimë, ashtu siç thonë evidencat kuranore dhe fjalët profetike, që njeriu natyrshëm nuk mund të mos besojë dot, që do të thotë njeriu është vetvetiu qenie adhuruese, qenie që beson dhe këtë nuk e lun topi. Por krahas kësaj, me të njëjtën lehtësi dhe për fatin e keq të të gjithëve dhe kështu është vullneti i Zotit dhe kështu e ka kriju ai botën, njeriu që herët e deri sa vdes është lehtësisht edhe qenie që bën idhujtari. Tani si ta kuptojmë ne këtë që nga njëra anë ne ndihemi mirë dhe të kreshpëruar dhe të lumtur që besojmë një fe e cila në fondamentet e saj ka një fjalë aq të madhe sa hadithi i Profetit sallallahu alejhi ve selem që ne me krenari e përkthejmë që njeriu lind në Islam, që do të thotë ne jemi autoktonë në raport me besimet e Zotit kurse të tjerët janë risimtarë që kanë përqafuar rrugë të të lajthitura dhe që vetëm të çojnë në lajthitje, kur nga njana, kur nga ana tjetër i gjithë teksti kuranor dhe e gjithë jeta e Profetit në fakt është një përpjekje maksimale e pandërprerë dhe e pareshtur për të dekonstruktuar dhe për të thërrmuar praktikisht ateizmin. Tani, ajo që ne kemi si një detyrë tjetër që praktikisht del e katërta, është që nuk mund të mos flasim për Kuranin dhe nuk mund të mos flasim për Zotin dhe nuk mund të mos flasim për Profetin sallallahu alejhi ve sellem pa bërë llogaritë se kush po na dëgjon, në këtë rast në qoftë se kjo filmohet dhe del në publik dikush që nuk i përket besimit tonë duhet të përpiqet ose më saktë mund të përpiqet, ne nuk mund ta përjashtojmë këtë që të kuptojë se çfarë themi ne, pra ne nuk mund të flasim pa bërë llogaritë se kush do të jetë receptuesi i kësaj fjalës sonë. Dhe kjo na ve përpara detyrimit që të ndërtojmë një ligjërim duke pas parasysh gjatë gjithë kohës se nga cilat grupe shoqërore dhe nga cilat klima psikologjike dhe nga çfarë ambienti kulturor përbëhet shoqëria jonë, përndryshe rrezikojmë që të flasim me vete. Që do të thotë, në qoftë se nga njëra anë në vitet 90 apo deri në vitet 2000 debati apo sfida kryesore e besimtarëve që kryesisht ishin nga moshat e reja dhe që Domethënë ishim në situatën utopike dhe ndoshta të paprecedent, të paktën në dijeninë time, ku davet i bënin fëmijët prindërve dhe jo prindërit fëmijëve, me një fjalë. Ë sot 20 vite më pas jemi në një situatë tjetër dhe në qoftë se do të flasim në terma elektoral, bastionet që janë më problematike dhe që nuk po mundemi dot që të depërtojmë në to edhe që të t'ju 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 fitojmë zemrat edhe t'i bëjmë domethënë jo në kuptimin numerik të fjalës, por që t'i bëjmë njerëz që të reflektojnë rreth të vërtetës së Zotit dhe të Profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk janë më ateistët, sepse ateistët praktikisht në qoftë se ka një Domethënë një moshë të vështirë në këtë shoqëri është ajo e ditëlindjeve 50-ta, 60-ta, e cila ë pak nga pak po largohet nga kjo botë, ë vështirësia kryesore edhe që dominon sot është janë moshat duke filluar nga 15-20 vjeç deri në moshën 40 vjeç, që do të thotë janë rritur në pluralizmin politik të pas viteve 90. Në këtë kuptim, neve gjendemi përballë një situate e cila më tepër se sa me ateizmin dhe me mosbesimin, duhet t'i bëjmë llogaritë me idhujtarinë. Sepse idhujtaria në Kuran përmendet si gjëja më shkatërrimtare dhe më famkeqe e mundshme, por njëherazi paradoksalisht përshkruhet si gjëja më e lehtë e mundshme. Që do të thotë në krahas faktit që vërtet njeriu lind me natyrshmërinë e tij për të besuar tek gajbi apo tek për për të besuar tek Zoti në qoftë se doni ju, nga ana tjetër e ka shumë të lehtë që ta harrojë origjinën e këtij Zoti edhe e ka pra origjinën e këtij besimi te ky Zot dhe e ka shumë të lehtë që krahas këtij Zoti të ndërtojë, të shpikë, të sajojë apo të besojë lehtësisht në zota të tjerë. Që do të thotë, ka një ajet kuranor në suren Isra që gjithmonë më ka ba përshtypje, Allahu thotë Kul leu kane me'ahu alihetun kema jekulune idhen lebtegau ila dhil arshi sebile. Ky është një ajet që përkthehet që thuaj o Muhamed në qoftë se ka zota të tjerë krahas Allahut siç ata po thonë, që do të thotë këtu ka një nuancë që Allahu edhe pse në plan të parë duket sikur është një ajet si gjithë tjerët që denoncon dhe rrëzon shirkun apo apo idhujtarinë. Në një moment Allahu, po themi në në shkencat sociale përdoret togfjalëshi përvoli studimi. Në një moment Allahu pranon që Në qoftë se do të kishte zota të tjerë krahas Allahut siç thonë ata, atëherë ata, po e shtoj unë tefsirin, pra nuk është i imi, por në në kllapa, në qoftë se këto zota të tjerë do të kishin vetëdijen që po adhurohen apo po ju kërkohet ndihmë për t'ju afruar tek Zoti nga njerëz të ndryshëm, atëherë ata vetë të parët do të kërkonin të gjenin një rrugë drejt Arshit hyjnor, që do të thotë Ashtu siç profetët, të cilët janë qenie të gjalla dhe njerëz të vetëdijshëm, në ditën e gjykimit do të distancohen nga adhurimi i gabuar i njerëzve që i kanë marrë ata si ndërmjetësues për tek Zoti, edhe ato që autori i quan inanimate objects, që do të thotë ishujt, më falni, gurët apo drurët apo si quhen, xhindët apo shpirtrat e pyllit, që është një reminishencë nga terminologjia norse. Apo ajo aftësia e madhe apo nuhatja dhe instinkti i lindur i fëmijëve për të gjurmuar agjentë, dhe ai e quan atë që është hyjnore apo gajb, e quan providencë apo i quan agjentë apo i quan qenie të cilat mund të kenë një farë ndikimi në univers dhe në gjithësi, atëherë këto agjentë hyjnorë, këto ilah, në qoftë se do të kishin një fije vetëdijeje se janë duke, le të themi, qenie të gjalla, të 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 çfarëdo lloj rendi, atëherë këto të parat do të rendin drejt arshit hyjnor dhe do të gjenin një rrugë për tek Zoti, që do të thotë do të do të ishin adhuruesit e parë të Zotit, duke i braktisur ata të cilët i konsiderojnë si ilah krahas Zotit të Madh. Në këtë kuptim, dhe pastaj ajeti tjetër është Subhanehu wa Ta'ala Amma yakulune uluwen kebira, që do të thotë Allahu është i pastër nga ky tmerr i madh që ata artikulojnë, që do të thotë tmerri i madh nuk është të mos besosh Zotin, kjo është sigurisht tmerr i madh, por kjo është diçka që, siç e tha dhe Hoxha, në historinë e dokumentuar apo dhe të padokumentuar, sepse ne kemi hadithet që nuk janë tekste historike, por janë janë shpallje, në historinë e dokumentuar dhe të dokumentuar dhe të, dhe të padokumentuar të njeriut, ateizmi në kuptimin jakobin të fjalës është një gjë kaq e rrallë dhe është një gjë që edhe sot e kësaj dite nuk ekziston më. Me mbylljen e modernes nuk ka më ateizëm në kuptimin shkencor të fjalës, në kuptimin marksist të fjalës, në kuptimin enverist të fjalës. Dhe është idhujtaria ajo për të cilën u dërguan profetët dhe që ishte aspirata kryesore e të gjithë të dërguarve të Zotit për të mjekuar. Ë por nga ana tjetër ne nuk mundemi dot që të sillemi sikur shoqëria jonë ë duhet medoemos që të jetë idhujtare në kuptimin njësoj, pra në të njëjtin kuptim teologjik si idhujtaria e përshkruar në Kur'an. Unë përpiqem që të tërheq vëmendjen vazhdimisht kur bëj biseda jo thjesht në këto nivele me kaq shumë njerëz, por edhe në biseda private me njerëz dhe miq të mi, që ne nuk mundemi dot kurrsesi të hiqemi sikur ë Idhujtaria apo shirku, ky zullum dhe kjo padrejtësi e madhe siç përshkruhet në suren Lukman, ë që të merret seriozisht nga ne duhet njësoj të jetë identike me atë të përshkruar në teologjinë e kurejshëve në Kur'an, sepse situata politike, situata kulturore dhe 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 situata historike është krejt ndryshe, por njëherazi është krejt ndryshe ajo situatë kulturore dhe politike dhe sociologjike e Shteteve të Bashkuara nga ku shkruhet libri dhe ajo e shoqërisë shqiptare dhe detyra jonë kryesore përtej këtij promovimi dhe përtej dhe përtej këtij prezantimi është se çfarë do të bëjmë me idhujtarinë e bashkëkombasve tanë, që do të thotë 300 metra në vijë ajrore nga ky vendi ku jemi ne sot, në sheshin e qytetit tuaj, me një fjalë ju e dini se çfarë bëhet. Ne bëjmë gabim në qoftë se mendojmë që ajo është thjesht një shpërfaqje komerciale e disa njerëzve të cilët duan të shesin qoftë edhe birra. Ai është një ritual dhe ai është një besim, që do të thotë ju e dini shumë mirë se nëpër këtë territor lukunitë e panumërta të plakave që shkruajnë nuska edhe që përpiqen që të ndihmojnë njerëzit edhe ata që kërkojnë derman nga nuk e di unë zilia e hallave apo nga sëmundje të ndryshme janë të panumërta dhe fakti që ato janë në mesin tonë dhe ky është një një fakt i pamohueshëm është një le të themi shqetësim shumë i madh se a do të mundemi ne dot që ta jetësojmë mesazhin kuranor duke e marrë seriozisht jo vetëm faktin që njerëzit lindin besimtarë, po e quaj unë këtë, por nga ana tjetër njerëzit edhe lehtësisht shndërrohen në idhujtarë. Ë ju e dini shumë mirë që në prime time në televizoret tona me një fjalë del Meri Shehu dhe thotë që ata të cilët kanë për qëllim të hedhin hapa në investime financiare duhet presin, nuk e di unë, të dalë Venusi nga nga ujori apo ata të cilët kanë për qëllim të përfshihen në marrëdhënie romantike duhet presin që, nuk e di, t'i bjerë zemërimi Jupiterit. Këto nuk janë batuta, këto thuhen në televizion, këto theksohen nga Rudina Magjistari, këto shtypen në gazetë, këto dalin në internet, këto besohen nga ky milet dhe kjo është praktikisht shumë shqetësuese. Ë problemi është që Idhujtaria, në qoftë se nga njëra anë është lehtësisht e mbërritshme dhe lehtësisht mund të Pra në mënyrë të lehtë mund të mund të shkërmoqesh edhe mund të shkosh tek ajo nga ana tjetër, ata të cilët kanë ndërtuar sisteme idhujtare nuk janë nuk janë dhe aq të pafajshëm dhe nuk është edhe aq e lehtë sa ti ti se sa t'jua fitosh zemrën. Për shembull në në suren Furkan është një ajet i tmerrshëm që përherë kur e lexoj kuptoj që e harroj dhe çdo herë që që domthon që e rishof më kap në befasi, Allahu thotë, qoftë se nuk do të kishim qëndruar besnik dhe të sinqertë ndaj idhujve tanë deri në fund, atëherë ky njeri do të na humbiste. Denoncimi vjen ndaj Profetit, që do të thotë në qoftë se nuk do të ishim treguar besnikë dhe durimtarë ndaj idhujve tanë, ai gati sa nuk na devijoi. Ne e dimë që në terminologjinë kuranore, kryesisht humbja është një akuzë e Zotit ndaj atyre të cilët humbin, por ky është një citim i kurejshëve, të cilët në një moment të caktuar duhet të ketë qenë një situatë ku ata po fitonin terren dhe po i runin radhët e tyre, thonë që nëse nuk do të kishim treguar besnik dhe do të, dhe nuk do të kishim bërë durim ndaj tij, atëherë ai gati sa nuk do të na kishte devijuar dhe do të na kishte larguar nga idhujt tanë. Dhe pastaj Allahu thotë që dhe ata do ta shohin kur të kur të shohin ndëshkimin se kush ishte në rrugën e gabuar. Në këtë kuptim, mënyra se si profeti sallallahu alaihi wasallam u komportua me me kurejshët është e njëjta siç ne duhet që të sillemi me të gjithë infrastrukturën e idhujtarisë, duke filluar nga ajo në komunikimet me njerëzit edhe me të afërmit tanë, deri tek ajo e cila është, le të themi, e ndërtuar në mënyrë virtuoze, për fat keq edhe të jashtëzakonshme edhe në nivele mediatike. Për shembull, nga kronologjia dhe nga dhe nga kronikat e sirës profetike më kujtohet një bisedë e jashtëzakonshme në vigjilje të marrjes së Mekës nga ana e Profetit sallallahu alejhi ve selem, midis tij, midis Ebu Sufjanit dhe midis Abbas ibn Abdul Muttalib. Dhe profeti e fton në mënyrë përfundimtare për herë të fundit Ebu Sufjanin për të përqafuar besimin, sepse përndryshe të nesërmen do të hyhej në qytet dhe nuk do të kishte të njëjtën, le të themi, pritje bujare siç ai praktikisht ia fali dhe ia bëri. Dhe Ebu Sufjani i thotë një gjë që më ka bërë përherë përshtypje, i thotë Për kaq kohë sa kemi shpresuar të fitojmë kundër jush, praktikisht ishin bërë 19 vjet, ë tek gjithë këta të cilët kemi shpresu që do të na ndihmonin kundër teje, fakti që asnjëri prej tyre që do të thotë Lata, Uza, Menata, Hubeli e tjerët, praktikisht ishin ishin 360 brenda në Qabe, atëherë në qoftë se këta do të ishin të vërtetë, dikush, qoftë edhe njëri do të na kishte ndihmu ndaj teje apo ndaj Zotit tënd. Fakti që nuk e ka bërë do të thotë me siguri që Zoti i vetëm duhet të jetë Allahu. Ndërsa, për sa i përket faktit që ti po më kërkon që të që të besoj edhe pjesën e dytë të shehadetit, që do të thotë që ti je i dërguar i Zotit, ë për këtë ende nuk bindem. Tani të kapemi me pjesën e parë. Kjo çfarë kjo çfarë tregon? Që do të thotë kurejshët e kishin besu me sinqeritet idhujtarinë, kishin besu me sinqeritet tek idhujt dhe kishin besu me sinqeritet në kuptimin që ashtu siç sinqeriteti të fut në xhenet, ashtu dhe sinqeriteti të fut edhe në zjarr, që do të thotë kjo është diçka shumë serioze, kjo është diçka shumë e fortë dhe në qoftë se ka diçka që në shoqërinë tonë na e bën dhe me këtë do ta mbyll, na e bën akoma dhe më të vështirë të ashtuquajturin davet apo ftesën e njerëzve në në fenë tonë, sepse këtu nuk bëhet fjalë që njerëzit të besojnë. Puna është që të, që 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 njerëzit të bë, që njerëzit të besojnë nuk çon në asnjë vend. Që njerëzit të besojnë është gjysma punës, që do të thotë i gjithë libri është i jashtëzakonshëm, por pa këtë shpjegim gota është e mbushur për gjysmë. Gjysma tjetër është që ne duhet marrim në konsideratë që nga pikëpamja psikologjike Kurejshët dhe shoqëritë kuranore dhe shoqëritë deri në fundin e shekullit 19 plus minus kanë pasur një karakteristikë që sot nuk e kanë. Karakteristika ka qenë që njerëzit kanë pikasur, kanë pranuar dhe e kanë denoncuar në forma të ndryshme faktin se ata janë bosh, që do të thotë jo bosh në kuptimin tabula rasa, por ata janë në kërkim të një të vërtete, ose më saktë edhe në e, e, edhe në rastet kur e zotërojnë një të vërtetë, ata janë në kërkim të një vërtete akoma dhe më të mirë, në cilësinë e një pakete. kuptimore që t'i japi ekzistencës tyre rëndësi dhe kuptim. Që do të thotë e vërteta është jashtë, feja është jashtë, narrativa fetare është jashtë, narrativa shkencore është jashtë, një e, ide apo botëkuptim filozofik është jashtë dhe ne duhet të bëjmë më të mirën e mundshme, kanë menu pra praktikisht flas në nivel elitash dhe dhe të zotësh mendjesh me një fjalë, dhe ne duhet të bëjmë më të mirën e mundshme për të për të për të gjetur më të mirën dhe për ta përqafuar atë. Në njësoj, në qoftë se shohim situatën e vigjiljes së shpalljes, Profeti sallallahu alejhi ve selem bashkë me ata të ashtuquajturët në historiografinë tonë si hunefa apo hanif, që do të thotë ata besonin intuitivisht se ky besim i teologjisë apo i panteonit të zotave dhe idhujve të kurejshëve kishte diçka që nuk shkonte, Zoti duhej medoemos besuar në një tjetër formë, por ata nuk e dinin. Dhe Profeti sallallahu alejhi ve selem që nuk ia tha kujt askujt asnjëherë se çfarë mendoi në atë shpellën Hira, gjithmonë bëj pyetjen se çfarë duhet të ketë menu kur shkonte javë e javë të tëra, shpeshherë edhe pa u kthy disa net në shtëpi dhe meditonte rreth Zotit. Ne e dimë që mediton, me, që, që, që ai meditonte rreth Zotit, po pyetja është se çfarë praktikisht ka medituar, që do të thotë Zoti e përgatiste që nga pikëpamja intuitive dhe shpirtërore ai e kuptonte që me shoqërinë e Mekës ai nuk pra ishte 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 diçka shumë e rëndësishme që nuk shkonte, por ai ende nuk e kuptonte dhe provë për këtë është që edhe kur i vjen Xhibrili në fillim për herë të parë ai ai nuk e kupton se çfarë do të thotë të jesh një profet dhe pastaj është biseda me me Urakan e tjera me radhë. Por kjo është shumë e rëndësishme nga pikëpamja psikologjike që kurejshët nuk refuzuan integritetin e tij. Në surën El En'am është një është një ajet i jashtëzakonshëm ku Allahu thotë që nuk je ti ata të cilin ata po e mohojnë, që do të thotë reputacioni yt dhe integriteti yt moral dhe njerëzor është i shkëlqyer, por janë ajetet e Zotit, që do të thotë nuk thotë është Zoti ai që ata po refuzojnë, por janë ajetet e Zotit. Dhe vazhdimisht akuza kryesore që Allahu e përmend në Kur'an që ata ja bënin është që ai po thotë për Allahun një gënjeshtër, që do të thotë yaqulu ala Allahi kadhiban, që do të thotë ai nuk po na sjell një Zot të cilin ne nuk, ne nuk e njohim. Ne e njohim, forma përmes cilës ai po na tregon për të na rikthy pra tek besimi që ai e quan të drejtë i Ismailit dhe i Ibrahimit alayhim salam, është diçka që është e panjohur për ne, që do të thotë ata ishin të gjithë besimtarë në kuptimin klasik të fjalës, por ata ishin njëherazi që të gjithë idhujtarë. Ama, në avantazh të madh në raport me situatën e sotme, Profeti, i Dërguari i Zotit, sallallahu alejhi ue selem, ka pasur se ajo ishte një shoqëri e cila ishte në kërkim të së vërtetës, ishte në kërkim të diçkaje dhe pastaj në fund fare, Përtej të gjithë makinacioneve, po themi, ekonomiko-politike, ai ia doli që të ndryshonte me themel të paktën gadishullin arabik që në të gjallë të tij. Ndërsa ne gjendemi në një situatë ku në të ashtuquajturën frymë postmoderne, njeriu përpara se të na marri ne apo shoqëria në tërësi, përpara se të na marri ne seriozisht, Duhet që të ketë një infrastrukturë shpirtërore të cilën nuk e ka dhe unë nuk e di se kur mund ta ketë më, sepse gjasa i herë për herë nuk ka se mund ta ketë, që ai nuk është në kërkim të një të vërtete jashtë vetes, për arsyen se ë kur e vërteta apo kur mënyra e të qenit konceptohet vetëm në nivel ndijor apo estetik apo ë po themi ë në kushte të plota irracionaliteti, ai e ka të vërtetën brenda vetes. Dhe ne Unë mendoj në mënyrë modeste, por ne vështirësinë më të madhe për t'ju folur njerëzve për besimin e drejtë dhe për t'i larguar ata nga idhujtaria, kemi para së gjithash këtë gjendje, këtë mënyrë psikologjike të të qenit të shoqërisë shqiptare, e cila, e cila sigurisht vjen nga nga Evropa dhe Amerika është e gjitha e zhytur në këtë Në këtë frymë me një fjalë që njerëzit nuk janë në kërkim të një të vërtete, që do të thotë ne jemi duke ju dhënë një invariant sipas nesh të saktë të diçkaje për të cilën ata nuk kanë nevojë. Dhe detyra jonë bie që është pikërisht ky momenti kur ne çdo herë që do të flasim për besimin dhe çdo herë që do të flasim për mënyrën se si njerëzit lindkan besimtarë dhe që ne e besojmë sigurisht, duhet që të ndërtojmë një klimë inkandeshence ku. Atëherë që të na, që e cila të na vlejë për një përplasje me idhujtarinë dhe për një e, imponim e, të të gjitha formave me këtë të keqe të tmerrshme, në qoftë se dëshirojmë që të bëjmë më të mirën e mundshme dhe të jemi në, po themi, në në metodën apo rrugën e profetëve, aspirata ekzistenciale të cilëve ishte pikërisht kjo. Përndryshe, pa këtë dhe duke ia mush mendjen vetes se për Zotin apo për besimin mund të flasim edhe për njëri-tjetrin duke shpresuar se Zoti ia hap zemrën atij kujt të dojë, rrezikojmë që në rastin më të mirë të përfundojmë në një po e quaj unë teuhidomani qesharake, duke folur vetëm për besimin si një vlerë në vetvete, por që nuk të çon askund tjetër për të ftuar të tjerët, apo në rastin më të keq në një monolog vetëkënaqësie që mund të na bllokojë dhe pastaj të vijë momenti ku ta kuptojmë që mund të mos jemi dot alternativë për të tjerët. Pra besimi është, pra çështja është se si do të do t'ia bëjmë me idhujtarinë e cila nuk duket aq e kollajtë, është shumë e vështirë dhe nuk duket aq e papranishme, por është plotësisht e pranishme. Libri nuk është libër fetar. Keni parasysh. Libri vlen si për myslimanët, si për të krishterët, si për ateistët, për të gjithë vlen. Biles ai ka një mbyllje ku jep këshilla edhe për ata që besojnë dhe për ata që nuk besojnë. Ë vetë Justin Barrett, me fjalë që është psikolog kognitiv, pra merret me psikologjinë e, e fëmijëve ose psikologjinë njohëse të fëmijëve çështjen fetare. Nuk është ateist, është besimtar, i krishterë. Por për shkak të situatave dhe rrethanave që e përmendi dhe Klajdi, është detyruar të shkruajë librin me terma dhe rregulla ose me në fushës vet pa dhe një farë mënyre laike. Shiko, laicizmi nuk është neutral. Nuk është neutral. Nuk ka njeri neutral në këtë botë. E sepse njeriu lind për mos qenë neutral. Si kompjuter që ja thash. Dhe duke qenë se e, e, nuk është neutral, e, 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 ka një lloj anësie, pa ai mundohet me qenë neutral dhe përdor terma shkencor. Në bazë të eksperimenteve që ka bërë. Ai e fokuson faktin, e merr si shembull, për shembull disa elemente, do të përmend tre elemente që përmend libri dhe mos zgjatur për ta kuptuar. Ë përmend që njeriu është i prirur të zbulojë agjent, ç'do të thonë veprues. Veprues. Me fjalë fëmija që i vogël janë bërë eksperimente në mënyrë të atillë që kur ndodh një ngjarje, ai vetvetiu fëmija e kupton që dikush e ka shkaktuar atë dhe nuk vetë nuk mund të shkaktohet. Ka një prirje që i thotë ai fizik primitive ose fizik elementare fëmija. Për shembull një fëmijë nëse ti i hedh një top nga lart poshtë dhe e vë para, ai fëmija nuk di të flasi. Po i shikon një ekran. Nëse hedh një top nga lart poshtë, dhe ai shikon që bie topi nga lart poshtë. Dhe nëse vën një top që kërcen nga poshtë lart, ai tërheq vëmendjen kjo dhe jo kjo. Nga e kupton, e shikon sepse tërheq vëmendjen e fëmijës, me fjalë nga shikimi, sepse ai nuk e kupton, fëmija nuk flet, nuk ka mësuar akoma të flasi. Apo shembuj të tjerë, për shembull, pse tërheq vëmendjen kjo, sepse kjo është e panatyrshme që të kërcejë diçka, në kundër me gravitetin. Domethënë, se nuk ka njohur akoma jashtë hapësirës, e kupton se s'ka gravitet. Ose një merr një shembull tjetër, për shembull, ë i jep një fëmijë 6 muajsh ë ë duke parë një film që është dikush duke ndi, ngjitur një mal, duke ngjitur një mal. Dhe një kukull e ndihmon këtë personin duke u ngjitur në mal, kurse një tjetër e kundërshton. Pra nuk përpiqet ta hedh poshtë atë. Dhe këto kur të dyja kukullat i jepen fëmijës, Fëmija merr atë kukullën të cila e ndihmon këtë personin dhe ka raste kur e ndëshkon këtë tjetrin. Kush e mësoi atë? Janë pyetur fëmijë të vegjël edhe nga familje laike ose familje ateiste dhe i kanë thënë ë ë dhe i kanë dhënë opsione në mes botës është krijuar vetvetiu, ë a ka krijuar baba jot botën apo ka krijuar një Zot i plotfuqishëm dhe ka zgjedhur Zotin në shumicën e rasteve. Pra ka shembuj të tillë pa fund që jep ai për të treguar që këto edhe në familje laike apo familje ateiste, fëmijët janë të të prirur vetvetiu të shkojnë nga besimi. Edhe pse ata nuk janë në gjendje ta shprehin, por në momentin që ngacmohen, ata japin. Dhe janë përveç kësaj jep një argument tjetër thotë janë të prirur të kal, të kuptojnë teologji, teologji ose qëllimshmëri, që ta kuptojmë ne. Ne i japim kuptim çdo lloj akti dhe shpesh të rastësishëm, ky e ka bërë qëllim themi ne. Teoritë konspirative që zhvillohen vijnë pikërisht nga kjo tendenca e njeriut për t'i dhënë qëllimshmëri çdo lloj veprimi, edhe të rastësishëm edhe kot. Edhe një fenomen natyror që shpjegohet në mënyrë shkencore, njeriu i jep ka tendencë të japi në mënyrë të japi qëllimshmëri. Pse? Sepse shikon pas asaj agjent, pra veprues. Ë, po ashtu fëmijët janë të prirur ta shikojnë qeniet e mbinatyrshme që dinë gjithçka. Janë bërë eksperimente, për shembull, kanë thënë kanë marrë një kuti, një kuti me llokume ose me karamele, a kupton ti? Dhe ai tu ka futur lapsa dhe ka treguar fëmijës se di ti dhe unë thotë. Ë dhe ka thënë, a mund ta di mamaja këtë thotë? Mamaja thotë nuk e di thotë këtë. Po Zoti mund ta di, po Zoti e di se çfarë ka thotë. Pra eksperimente të tilla që tregojnë dhe ai nxjerr bën një rezume të të gjitha këtyre për të treguar që njeriu pra fëmija edhe pa indoktrinuar beson tek Zoti. Por ai përdor shpesh emrin Zota, Zota, Zota. Pra nuk e lidh çdo gjë me Zotin. Dhe kjo është e rëndësishme për të bërë të kuptuar ke libri ë se ka një koncept të gabuar është është thënë sikur presupozuar që nga August Comte po të tjerë përpara edhe edhe ë Herbert Spencer të gjithë këta filozofë kanë thënë që njeriu ka filluar nga politeizmi. Pra ka filluar nga polite ose më saktë jo nga politeizmi, nga animizmi. Ç'do thotë animizmi? Ti beson se ka qenie, pema ka një shpirt, ka qenie të padukshme, shpirt, xhin, shejtan, me të gjitha këto e mbushin botën dhe këto bëjnë gjë këto gjëra që janë të padukshme. Ka evoluar nga animizmi, ka evoluar në politeizëm, pra ka qenë zota të mëdhenj, dielli, hëna, ku di unë, shenjtorë të mëdhenj, këta janë këta janë politeistët. Dhe pastaj nga politeizmi është ka ardhur ka sjellë në monoteizëm. Pra ka këto tre faze, sigurisht që i ndajnë në disa faze të tjera në ndërmjet, por këto janë tre fazet kryesore. Dhe e, e, libri ngelet në këtë lloj faze. Nuk është se e përjashton ekzistencën e Zotit, ka një problem. Ë, ë interpretimi laik i i i politeizmit është i gabuar, sepse politeizmi nuk përjashton monoteizmin. Ekzistenca e politeizmit në historinë njerëzore nuk e përjashton monoteizmin. Ne e dimë vetë historinë, ku Allahu na thotë në Kur'an. Me fjalë për Kurejshët, Kurejshët nuk është se nuk e njihshin Allahun. Ue le in seeltehum men khalaka Allah, men khalaka samawati wal ardh la jekulunne Allah. Nëse ti do të pyesësh ata kush krijoi qiellin dhe tokën, thonë Allahu. Problemi ishte se ata besonin krahas me Allahun dhe shirku kryesor nuk është që ka zota të barabartë. Jo, ka një zot të vetëm që është i madh, por që ka dhe zota të ndërmjetëm. Merrni hinduizmin, nona e idhujtarisë në botë. Ka miliona zota. Por ka një zot el Brahma, Brahman i madhi, që nga të nga ai kanë dalë gjithë zotat e tjerë. Kështu besojnë ata. Dhe edhe edhe kjo është që shpesh herë ta laikët nuk e nuk e kapin këtë dhe kjo ngelen në, në këtë stad dhe duket që autori ka ngelur aty, edhe pse sepse ai mundohet të jetë strikt me ato elemente shkencore laike, kupton ti? Ë që ekzistenca e politeizmit nuk e mohon monoteizmin, por njerëzit krahas besimit që besonin një Zot krijues, ndiheshin më afër me këta zotat e vegjël ose me këta ndërmjetësit, me këta me këta xhinët ose me këta melajket ose me këta që shërbejnë në ndërmjetës. Dhe kjo është ajo që ne kemi thënë në Kur'an dhe që ne dimë, që idhujtaria ekziston bashkë me ekzistimin e Zotit, që ekziston bashkë me besimin e Zotit. Pra ka një Zot të madh, Zot i madh, Kronosi për shembull ke, ke grekët. Nga Kronosi erdhën gjithë me me radhë mbrapa, Kronos do thotë koha, me thënë koha e pakohshme. E kupton? Këtë kuptim kanë nga ana gjuhësore. Erdhën Zeus e më the thash, që ishte kreu i, i perëndive, apo e, e, Marduku që kishin, ku di unë, babilonasit, po ti shikosh të gjithë këto fe mon, e, politeiste e kanë nga një zot madh ose Nuni ke egjiptianët. Nuni nga Nuni kishin ardhur gjithë këto Raja e ku di unë më the thash të gjithë zotët që adhuronin këta. Pra kishin një zot të vetëm, pastaj nga këta degëzoheshin zotë të tjerë. Kështu ishte, kjo është politeizmi. Dhe kështu që në të vërtetë politeizmi apo idhujtaria është devijim nga monoteizmi. Pra është devijim nga fitra nga natyrshme. A ka njeriu premisa për devijuar? Ka premisa për devijuar. Prandaj dhe nevojiten profetët. Sepse po të ishte fitra e mjaftueshme që njeriu të udhëzonte, Allahu xhel nuk i dërgonte profetët. Prandaj dhe i ka dërguar profetët. Dhe si i ka quajtur Allahu xhel edhe Kur'an dhe profetët, mudhekkirin, përkujtues. Ç'a kujtojnë? Ç'a përkujtojnë? Pikërisht, pikërisht fitrën. Sepse fitra, siç e thash, si puna është asaj puna biosit, mirëpo biosi ka vetëm një funksion shumë të të të, të kufizuar. Pjesën tjetër e bazën e bën sistemi i operimit Windows e software të gjithë me radhë. Dhe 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 njeriu mund të devijojë për shkak të kulturës, për shkak të devijimeve etj etj, për shkak të epshit, më the thash, por fitra ngelet aty gjithmonë. Nuk zhduket fitra asnjëherë, sado që të errësohet. Dhe ku shfaqet fitra? Që e thotë dhe autori, po e ka thënë Zoti përpara në Kur'an. Momentet më të vështira, më më delikate, më krizat më të rënda ku njeriu ka krizë frikë ekzistenciale. Është në avion thotë ai si shembull. Allahu thotë në Kur'an neve s'kish avion, po jepte anijen. Kur ata gjenden në moment gati vdekje kur s'kanë asnjë shpëtimi. Nuk ka njeri që në ato momente mos i ngrehet fitra, mos i ngjallet shpirtra, edhe ku të kërkohet një fuqi të mbinatyrshme. Po që ti, ti drejtohet. Pra, ë ë ë ë që unë u mundova të bëj një ekspoze librit, ë pak e shkurt, do të them që libri ë, nuk merret me faktin ë, ë, kush besim është i vërtet, politeizmi apo monoteizmi, po merret me faktin që ë, ë, të besosh, të besosh është e natyrshme dhe nuk është indoktrinim. Dhe gjithë ajo plejadë mendimtarësh, e ku di unë, shkencëtarësh, e filozofësh që kanë thënë që feja është indoktrinim dhe duke qenë se është indoktrinim do të zhduket, kanë dështuar. Të provon libri dhe kjo është kjo është vlera e këtij librit. Libri nuk të bën musliman në thelb, a kupton ti? Por edhe pse ka shumë gjëra kur flet për fitrën që anojnë pikërisht me tezën e, e, e fitrës natyrshmërisë që ka Islami, janë shumë afër, shumë afër, jo çdo gjë, sepse kuptohet me fjalë, ai ka ato parimet e veta dhe këtë bën libri dhe vlen për të gjithë. Nuk vlen vetëm për muslimanët, vlen për të krishterët, vlen për ateistët, për të kuptuar që feja nuk është indoktrinim dhe duke mos qenë indoktrinim, ajo do të mbetet. Ma bëni Allah se po thjesht për të plotësuar ndoshta. Zoti të shpërbleftë hoxhë.